Ende nuk dihet se kur do të rifiloj faza përfundimtare e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që është paralajmëruar të përfundoj me një marrëveshje ligjore të detyrueshme. Nënkryetari i AAK-s Muharrem Nitaj vlerëson se Kosova është e hapur për marrëveshje me Serbinë, por duke u përfillur kërkesat e Kosovës për njohje reciproke. Unë besoj që marrëveshja është me interes për gjitha palët. Ne nuk mund të imponojmë marrëveshjen në mënyrë të njëanshme. Ne nuk mund të heqim dorë nga interesat nacionale të Kosovës për hir të kalkulimeve të ndryshme që i ka Serbia. Ne jemi për një marrëveshje gjithëpërfshirëse që do të çonte njohjen e ndërsisë të dyja vendeve. Nëse Serbia nuk është e gatshme ta bëjë një gjë të tillë, atëherë çfarë do të bëjmë ne? Nuk kemi zgjidhje dhe nuk e kemi domosdoshme që të arrijmë të marrëveshje përpa u përfill kërkesat elementare të Republikës Kosovës, e që janë shteti i pavarur, integriteti i tij, sovraniteti i tij dhe njohja e ndërsisë. Nuk ka tërheqje për asnjë milimetër mbrapa. Kosova është shteti i pavarur që nga viti 2008 dhe është palë barabart dhe çdo marrëveshje që do të acenonte atë që është arritur deri më tani është e pa pranueshme për Kosovën. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti nuk është optimist se shpejt do të arrihet marrëveshja me Serbinë. Besoj që është interesin e Kosovës edhe të Serbisë që të arrijet një marrëveshje sa më parë. A ka gjatë të arrijet kjo marrëveshje shpejt? Unë nuk besoj. Por kjo neve nuk në ndalë për të fuqizu shtetin, për të fuqizu institucionat, për të siguru zhvillim ekonomik, për të luftu krimin e korupcionin, për të avancu në procesin integrimeve evropian, sepse kemi një marrëveshje për proceset euro-integrimeve, sepse marrëveshja stabilizim. Asocimin e duhet ta zbatojmë atë marrëveshje pikë për pikë. Ko që institucionet nuk janë duke punu, raportet e organizatave që mbikëqyrë punë në konventin, nxjerrin që 17% agenda e legislative e konventit është realizuar gjatë këtij viti. Ndërsa deputeti i nismes socialdemokrate Enver Hoti tha se Kosova është dëmtuar nga bisedimet me Serbinë. Kërkon që pala kosovare të mos nxitoj për rifillim të dialogut. Kosova nuk duhet të nxitohet në raport me bisedimet, Kosova duhet të përgatitet për bisedimet. Edhe duhet të jetë unike dhe të bashkëpunoj shumë me faktorët relevant. Kosova ka dhënë shumë dhe mendoj se pakoja e isorit është ajo që është dhe kërniza kushtetuse është, boza kushtetuse është dhe kështu që Kosova nuk hum nga mos zhvillimi bisedime, nëse duhet të ngutën, ne mendojmë se ngutët Serbis për të përmbyllë të bisedime, ndërsa Kosova duhet të përgatitet për bisedime. A shenë të përfundimin me një njohje reciproke që shkërkon edhe ky ministri edhe pala? Po nuk do të, unë tham se as nuk duhet të zhvillohen bisedimet dhe as nuk duhet të ketë marrëveshje pa epilogën e njohjes reciproke. Pa njohur Serbia Kosovën, nuk besoj se ka arsye ne të zhvillojmë bisedime, apo të vim dënim epilog përmbyllës. Në paraqitjet e fundit publike, kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë se procesi i dialogut Kosovë-Serbi është në fazën e paqartë. Sipas tij, këtij procesi nuk po i shihet as fundi. Po ne jemi që një gjatë në proces, edhe jo sheni, nuk po i shihet fundi këtij procesi.